Gara me video të çmendura pas Ilir Metës dhe Rion Veliaj publikon një të tillë. Kryebashkiaku i Tiranës Rion Veliaj ndodhet në Paris për të ndjekur nga afër kompeticionin e lojrave olimpike, ku Shqipëria ka arritur të siguroj dy herë, për herë të parë, dy medalje bronzi me mundësit Islam Dudaev dhe Kermen Valiev. A i ka ndarë me ndjekësit në rrjetet sociale një video fani ku pas kryetarit të partisë së Liris, i cili zhytet në një prua në Prevalla, Veliaj, ka menduar një reng ku teksa afrohet për të përqafuar presidentin e Federatës Shqiptare të Mundjes, Sahit Prizrenin, i bën një loj duke shtrirë atë në tokë. Sukseset kanë esencën e traditës faleminderit, ku kësjani të palodhur, Sahit Prizreni, për gjithë dedikimi dhe sakrificat për t'i sjellë Shqipërisë dhe Mundjes suksese historike, shkruan Veliaj në rrjetet sociale.